Pra, aqui no de variante, ou seja, I have 300 euros, mesa no fundo, ou seja, I have 300 euros, para foi ser lucro se bem doente a limpo. I have a, falei, have a nice flight, o tim-tim bar. Flight, que não conhece, este fluturi, mas emri. Ndërsa, pak me si përpam, fly, që është folja fluturoj, fly. Thank you, bye. Ok, kalojmë pak tek fjalët e reja. Nisim direkt me këtë që thamë tani në fund. Pra, fluturoj si folje, shkruhet fly. Në past simple, fluturova, bën flew, është e parregullt. Stumble, ju shëtën për shqiptimin, Istanbul, në British, Istanbul, në që amerikane ka vetëm i disa stes, në tësa në British është me A të pastër të gjatë. Prenotoj book, njësoj si fjalla libër, shkruhet njësoj shqiptet njësoj. Këtë që thamë, bilet, ticket, që në fillim theksi, ndonjë, këtë që përmendëm disa herë, vetëm për emrat e numër shumë, ose për emrat e panumërueshëm, any, për para, që nuk do ketë ndonjë përkëthim të mirë fillt në Shqip, në rast të konkret, pa nuk është se gjithmonë të përkëthet në donjë, mos nga troni shumë nga përkëthimi, do për gjithmonë për shtatje. Bagaj në anglishtën britanike, luggage, e panumërueshme, ndërsa në anglishtën amerikane, baggage, çantë shpine, backpack. Nëpërmjet, përnga, ose përmes, through. Por këtë through do merrem pak më në mënyrë më të detajuar, sepse siç e tham, është një nga ato fjalë që përdoret më shpesh në anglisht dhe që përdoret po thjesht nuk përdoren fare nga nxënësit. Sportel ose port gate, pra port e shtëpie, ndërsa sportel për e po njëta fjalë gate. Aeroplan plane. Ndërsa varianti i gjatë airplane nuk është se përdoret shpesh, shumë shumë i rrallë. Niset në zyrtare, themi depart, ose depart, në anglisht amerikane, niset për avionin take off, ose take off, në anglisht amerikane me autë gjatë, me ngjyrë maje, u nis është took off, take është e parregullt dhe në past simple bën took. Udhëtim journey, ose journey, udhëtim të mbar, have a nice journey. Pasaport, passport në British, me atë pastër, passport në anglisht amerikane, me disa stes dhe me r. Kontroll ose kontrolloj, control në British, control në anglisht amerikane, pa thikë si bie të roke dytë dhe në të dy anglishtet, oja e parë në shkrim është ë në shqiptim. I afërm, relative, mjaftushëm, enough. Para, money, me vete, ose with you, ose on you, euro, kini kujtes pak në shqiptim, euro, euro, ose euro, në anglishtën amerikane, euro, euro. Dhe në fund kemi fluturim flight, pra fly është folja, fluturoj, flight, fluturim. Felicites, fjalit shtesë se këto vjet e fundit do jenë goxha më të gjata në krahasim nga ato çka kemi pasur përpara. E prenotove biletën? Did you book the ticket? E prenotova para një dy ditësh. I booked it a couple of days ago. Iti, atë biletën. Folja e rregullt është fjali pohore merr e d në fund. Këtë që tham pak më parë që I booked it before 2 days ose 2 days before nuk shkon në momentin që këtu jepet koha nuk ka before, do jetë vetëm ago. Pse do shkosh në Istanbul? Why are you going to Istanbul? Për qef, for fun. Me avion do shkosh në Maltezi? Are you flying to Montenegro? Pa nuk është të thuet, are you going by plane? Për mjetet e transportit në mos gaboj, e kemi përmendur që është by, gjithsesi nuk është të thuaj, are you going by plane? Nuk ka përdorim, do përdojt fly, fluturoj. Are you flying to, drejtimi, Montenegro? Pa në shqiptim, Montenegro. Montenegro, ose Montenegro, në anglisht amerikane me atë gjatë. Fluturimi zgjat 2 orë gjysmë. Forma standarde për zgjat është take. Atëherë the flight, sepse është emër, takes nuk është më çoj apo marr siç kemi marr tani, po është zgjat. 2 and a half hours në shqiptim.